Problemi i hapësirës zyrtare dhe konfliktit që kanë ndodhur për së fundmi mes Shqipërisë dhe Greqisë nuk është e themi as i parë se fundit në vazhdim e një lloj tërheqje progresive që ka bërë ndër vite shteti shqiptar, sidomos në këto 20 e ca vite tranzicion ndaj presioneve të fqinjve. Kjo ndodh për disa arsye. E para ka të bëjë me aspektet e një farë legitimiteti të shtuar që gjithmonë qeveritë shqiptare kanë kërkuar nga partnerët ndërkombëtar, posaçërisht edhe nga fqinjët. Gjë që i bën këto, i bën sidomos qeveritë shqiptare të varura në kuptimin e asaj që pretendojnë gjithmonë që të zgjidhin çështje kontingjente të brendshme duke përdorë, le të themi, një ndihmë të jashtme. Kjo është parë sidomos gjatë viteve 97, por edhe më tutje. Gjithmonë kur ka pas kriza të brendshme në Shqipëri, kriza të natyrës së politikës së brendshme, gjithmonë këto janë shoqëruar me tërheqje në raport me politikën e jashtme, e sidomos për çështje që mendohet që le të themi nuk janë të rëndësishme, siç janë për shembull aspektet kufive territorial, aspekte që kanë të bëjnë me simbolika të rëndësishme territoriale. Ka ndodhur, le të themi, një lloj depolitizimi i Shqipërisë në raport me politikën e jashtme dhe sidomos me fqinjet. Me Greqinë çështja e detit nuk përmbushet vetëm ose nuk është vetëm e aspektit teknik, është edhe një aspekt i më të gjerë, sepse ndër vite Greqia i ka bërë presione shumë të mëdha Shqipërisë dhe për çështje të cilat neve si të cilat opinionit publik janë shitur si çështje të natyrës simbolike ose çështje që nuk është se duhet të ndikojnë shumë në, le të themi, objektivat madhor që ka shteti dhe shoqëria shqiptare që kanë të bëjnë shumë, kanë përshtypjen me atë që quhet integrim evropian. Ose, për të thënë, më ndryshe gjithmonë probleme të cilat fqinjët i kanë menduar që janë të rëndësishme për Shqipërinë, në Shqipëri kanë tentuar të përkthehen si probleme jo madhore. Unë doja ta lidhja këtë edhe me çështjen e varrezave të ushtarëve grek në Shqipëri. Në Shqipëri është përkthyer ose është shitur nga një pjesë opinionit, sidomos të atyre që quhen analistë ose opinion bërës, si një çështje thellësisht e natyrës teknike. Si një çështje natyrës teknike tek e cila ne duhet si vend duhet të japim një lloj duhet të tërhiqemi ose duhet ta pranojmë, sepse nuk mundet, sipas shumë analistëve, të mendojmë apo të kemi mendësitë e para luftës ftohtë ose të asaj logjike për cilën fqinjët përgjithsisht shihen ose konsiderohen në Shqipëri akoma si armiq. Pra, mendohet që duhet të i kalohet kjo çështje. Ndërkohë që fqinjët apostafat, le të themi, e shtyjnë aspekte që kanë të bëjnë me politikën e natyrës simbolike, e shtyjnë gjithmonë që këto aspekte natyrës simbolike të pranohen. Dhe unë do të doja që edhe çështjen e varrezave të ushtarëve grek, qoftë edhe detin ta shihnim në, le të themi, si çështje që ndjekin njëra tjetrën. Njëra është e natyrisht thellësisht simbolike, çështja e varrezave të ushtarëve grek, dhe tjetra është e një lloj natyre teknike, po faktikisht të dyja kanë aspekte të forta simbolike përbrenda. Përsa i përket detit, aspekti simbolik është që Greqia nëpërmjet detit mundohet që të shtyjë një lloj agjende, qoftë e cila ndoshta nuk ka, le të themi, objektiva të natyrës territoriale, por mbart vetvete objektiva të natyrës simbolike, që kanë të bëjnë pikërisht me atë që Greqia konsideron akoma dhe sot e kësaj dite si vorjo e pirin. Gjithashtu, le të themi, vorjo e pirin natyrisht nuk i përket hapësirës, nuk ka të bëjë me hapësirën detare, po imagjinoni që në Jon, edhe për arsye të një lloj gjeografie që Greqia ka, ishujt etj. Dhe Jonin Greqia konsideron si një lloj hapësire natyrisht të vetëm, natyrisht të vetëm. Për sa i përket po prap çështjes së varrezave, në pamje të parë duket si një problem, le të themi, teknikisht i zgjidhshëm. Dhe në Francë dhe në Gjermani ka varrezat ushtarëve respektiv. Në Rusi
Gjermania dhe sot e kësaj dite vazhdon dhe ndërton varrezat e ushtarëve, të cilët me trupat e ushtarëve të luftës së dytë botërore, të cilët në një pjesë të madhe nuk i ka tërhequr. Por ku qëndron problemi? Duhet më parë dhe aspektet e natyrës simbolike se si këto përkthehen në territor. Në rastin e varrezave të ushtarëve grek për shembull, vendndodhja, lokacioni i këtyre le themi monumenteve nuk është lokacioni rastësishëm, se shenjon një territor të caktuar, po kështu dhe mënyra e ndërtimit. Nëse për shembull do të shohim varrezat e ushtarëve anglez ose gjerman, të cilët janë varrosur te kodrat e liçenit, aspektet natyrës simbolike janë të minimizuara. Pra, përkthehen në një farë mënyrë si vende thjesht pushimi, bile nëse do të lexonim edhe tek faqja e autoritetit e cili merret me mirëmbajtjen e varrezave të ushtarëve gjerman, një nga mënyrat se si duhet ndërtohen këto varreze është që të bjerë sa më pak në, le të themi, që të përputhet sa më shumë me natyrën më tepër kontemplative ose përkujtuese dhe të mos prodhoj, le të themi, simbole të cilat të mund të ndikojnë negativisht në hapësirën territoriale ku këto lokacione ndodhen. Ndërkohë që në Shqipëri me varrezat e ushtarëve grek ndodhe kundërta. Këto varreze janë të mbushura me simbole natyrisht fetare, por edhe me simbolet natyrës kombëtare. Përveç kësaj, edhe aspekti përkujtimit është i tillë. Pra, në rast se tek varrezat e ushtarëve gjerman ose britanik kemi ambasadorët cilët e përkujtojnë ngjarjen, nga Greqia çdo tetor nisen autobus të ndryshëm me jo vetëm me përfaqësues të le të themi përfaqësues politik, por edhe me përfaqësues të komuniteteve të cilët përkujtojnë natyrisht të rënët. Një aspekt tjetër shumë interesant është që është dhe mënyra se si këto trajtohen në Greqi. Nuk trajtohen thjesht si një lloj përkujtimi ndaj të rëndëve, por trajtohen si përkujtim ndaj të rëndëve të cilët bien jo më për të mbrojt territorin, po për të mbrojt, le themi, idenë e megalidhes, idenë e vorjo e pirit. Kjo ka qenë, ky është një aspekt i natyrës simbolike. Po ta përkthejmë dhe këtë ke deti, le themi nëse do t'i marrim të dy aspekte, shihet si një lloj dare, le themi, e cila në cilën jugu i Shqipërisë vendoset, nga një krah deti, nga një krah tjetër çështja e varrezave, dhe kam përshtypjen se të gjitha pretendimet ose justifikimet mbi të cilat ngrihen këto lëshime që bën shteti shqiptar, që janë në emër të integrimit, në emër të një fshinjësie të mirë, nuk do të kenë fund. Dhe një aspekt tjetër shumë interesant që ka të bëjë me çështjet e natyrës së marrëdhënieve mes dy palëve, sidomos me Greqinë, dhe në perspektivën europiane, duket se ka një paradoks shumë të madh. Nga njëri krah, këto lëshime që shteti shqiptar bën kanë të bëjnë me një objektiv madhor, i cili është integrimi, dhe integrimi europian mund të përkthehet në qëllimin e vet origjinal si një lloj përfundimi apo dhënie fund e një historie ultrashekullore luftrash në Europë, e cila me integrimin europian i jepet fund. Por nga krau tjetër, le themi arsyet ose kushtet për cilat ne duhet integrohemi janë e kundërta e logjikës integrimit. E thon shkurt dhe për këtë duhet marr dhe një duhet bëni një lloj paralelizmi, po të marrim rastin e Maqedonisë dhe të Shqipërisë. Maqedonia përball Bullgarisë dhe Shqipëria përball Greqisë. Këto dy vende bllokojnë, le të themi, pretendohet që të bllokojnë deri diku integrimin e Shqipërisë, Greqia dhe të Maqedonisë, Bullgaria. Mbi bazën e çfarë pretendimesh e bllokojnë integrimin? Pretendimet janë totalisht natyrës simbolike, nuk janë të natyrës zgjidhjeve të problemeve të kaherëshme. Në Maqedoni, Bullgaria pretendon që Maqedonia të mos e falsifikojë historinë, po në qindën kohë falsifikimi, ajo që pretendojnë bulgarët se falsifikimi historisë do të thotë që Maqedonia në një farë mënyrë të heqë dorë dhe nga një pjesë e identitetit të saj, i cili natyrisht është problematik dhe për shkak të shqiptarëve që jetojnë, janë pjesë përbërëse e shtetit Maqedonë sot, po në dhe në anë tjetër kemi po prapë Greqinë.
dhe ndërhyrja dhe pretendimet që ka Greqia janë të një lloj rendi të natyrës thellësisht simbolike dhe nacionaliste, që kanë të bëjnë me trajtimin e minoritetit, ndërkohë që nuk përmendet çështja askund çështja çame, pra nuk ka një lloj reciprociteti, janë të një rendi simbolik në raport me detin, me jonin, me shtyrjen e hapësirës territoriale. Dhe përballë këtyre presioneve, shteti shqiptar dhe klasa politike ka qenë gjithmonë e tutur deri në pikën kur arrin të pranojë thujse çfarë do lloj aspekti të këtij rendi, pra të ndërtimit të një lloj rendi ose të përforcimit të një lloj rendi simbolik në të cilin Shqipëria do të gjendet gjithmonë si një vend i që duhet pranoj presione të ndryshme për të pasur mundësinë e një lloj integrimi evropian, ku në radhë parë suverenitetin e saj duhet ta negociojë me fqinjet dhe pastaj me integrimin evropian. Në një farë mënyrë kjo lloj perspektive evropiane deri diku na del si e falsifikuar dhe ku nëpërmjet se perspektive dhe ide integrimi ne heqim dorë jo vetëm nga ajo pjesë e suverenitetit të cilin heqin dorë shumë vende kur futen dhe bëhen pjesë e bashkimit evropian, pra një lloj reciprociteti për bashkët, por heqim dorë dhe në raport me le të themi me fqinjin ton. Dhe nuk është të thënë që dhe në rast se neve bëhemi pjesë e bashkimit evropian, problemet të kësaj natyre me Greqinë të mos jenë të pranishme, pra nuk do të gjejnë zgjidhje. Zgjidhja ndoshta e vetme do të ishte një lloj solidariteti apo një lloj njësimi i klasës politike në raport me disa element të pa negociueshëm që kanë të bëjnë me rendin simbolik të asaj çka është shqiptarja dhe natyrisht me aspektin e suverenitetit territorial.